Ku, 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 ku. Ku me të më rej vre dua me. Kur ka thonë shkoj shvjeta mi morë vesh ti la po atë më rëzë se thirat në telefon. O dha në maj peq. Ku, shumë po marak për shasëte. Ha. E vallohi e nonë e vakqive. E mura ty farhaletësh frjau, si plumi pushkës, shkaj. Nuk ka zë lyes shka jem, nuk ka zë ku shkon, veç është u dol, veç dele, merr një farë pukete kot haleteve, e kanë vro 700 kohal desën, s'di lyes që jam ku po shkon. Ha, jam bo marak, jam bo marak me thinë telefon se thjera. Ndër kjo ditë që met. Met bre s'thon të plas në jora be. Ha, jora be. Ha. Ha. Ivko! O, hajde beca, erdha? Erdha? Hajde, hajde se po livriti pak, hajde se vallo. Po livret pak, livret pak. Hajde, hajde se me Ju qanej? U bona marak, pasha zëtin. Oh, se më lodhi, Oh, oh, pak, a pak, po lodha. lodha, pasha Qysh zotin. pak kërceva. Mirë, më. O, ane, ane, shqyqër. Allah hile me të vetë besën, Allah hile. Ko ke? Qysh ku ki, jam pe me haletën ndurë, me punu kesh. Po me haleta besë, veç pe merr haleta të shkrijova, s'po di ku po shkon, as të kush je, as ku je. Pse me të mojtën e ty këtu evidencë ku po shkoj, tek po shkoj? Ai me ditë o besë, runa Ti zët. më më se më më kurgjo. Ja, Me ditë jo. ja. Qa me të kallzune ty? Pa vesh me ditë runa zë naj sen, po ndodh zë s'ka të luksese. A, po të të nësat Au. gojle kiti, mos po ndodh nëjë sen. Ti miradia kesh? Që? O, Të meradia? të miradia që. Që shesha je vre dua me? Kush bre? Pa meradin po vetë, ku i la sa në të Se besë? po është mere miradin, heq si shkon aty është dalë dika. Po. Po i gjuva në koridor i rahat tani qetë në përvena Allah ile se po luhna. Qysh bre mi qitën Allah, ire që e ke morë këtë zakon sa he shkon e vjen me atë në 700 kuferin, pa për vjen zëra besë, duan atë një ven, plus e minusë një ven, u zuliri dëkon, që e ke mësu këtë gëjë Ti sa hup kohë më kallëzo mua ku i kanë venat që është e i qetë vetë në përvena. Qa të gjonë edhe ty me mi palu haletet? Pa e vënak janë punë për gra, e ke pune të shka kur s'pezun, po e gra jisë është ku e ke Po lunë e de, nuk jem punë për gra kur të kanë venan, s'jam punë. Qa ko me konë aty gra e burra, e kop haletin e shtin vend vetë. Qe qa? Pa ta ty be me konë mire kishin thirë, hajde rif, hajde, se që të sen po po thojnë, hajde bali besh. Ja do m'ja nis me punu, po sa zëtë dhe. Pasha zotë me punu ti sa flet, fare kështu bo, milionera i shumë bo. Po thua, Me mujt me punu vetë sa full, qatë mos. qa me bua besh tash? Qa nreshet e meradia ej? Te miradia ej? Pa po edhe besh, qa nreshe? Një tavolin, qatë tavolinën e këshin zhgoju aty. Kush tha ty, a kush thirri, Pa, qa u bo? Lulën thirri, tha hajde. Qa tha Lualia? Pa se kum një që i ki dalete, po punën që të mere me timet mobileve, hajde tha se një tavolin. Po vëlloj 100 herë vetë, thash unë e poshja e tavolini zëre kesh pos. Thash po si një hybre bas dikush mi të, tha ju. Po vëlloj s'kallzoj ke lulja se xheru u gjurrulltis me miradine, janë shtyjen, hyp mi të, kanë, sa aty një zërë të madhe kish pos, aja. A shty soma. Që që mëre kom, këtë ishin hi kom, mrana, tavolina i shrojsh me të autobusit, të bëcit një në krah. Po, vëllo, edhe aty për qenë në vete hoshtë rëneshtë, s'ka të meradia. Isha unë edhe si ardhë ke keq lulës me kallzu se garant e ka shty miradia e ka gjumi tavolin. Po së zëte, po ja lulja, këto ja lulja, nuk ka të meradia, që të sene ka myetër. Qysh edhe lulja ka mundodh me shty miradina. Se qa ko dhe lulja që së shtyn më rëdë zezër, po i Qysh më reja me re vjerën, po t'ja Po e ta mirë. është ashtu, ai ke një televizor e rrihe vjerra, e rrihe nusja, e rrihe kjo, e rrihe aj, pa na Jo, valloj, po thu ti qështu se në sere kum një, kum një e ka re vjerra ren. Se reja miro vjerrë si ka hi e heq. A kjo po tash? Po normal se vjerrën e ka si nonë, nona thmin e vetë i rej. Dhe Qa, vjerra me rri, nusja mos me rri, as lu mos do të me rri një A natë ti monal vetën e edhe vetë edhe kalza vetë. Ku? Qej, zëtë, zëtë, la, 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 edhe të vetë s'le me fol. Vjerra si ta kën, jo me ligj, po tham me ligj, po kështu me këshyra din, edhe mirore, së gole se është si qike vetja. A vallo e mirore, ja vjerrës ty, bën, bën. Qa po thu, vjerra me nxesh, a do të myt krejt. Aty ishin shtyfër, se me shumë dyja të ishin hypë mi tavolinë e kishin prishë. Pa vallohe, nuk pesojnë ka herë mirë, po qa prashiten, po s'po ka zëmër atje se Po, një po, hallë e po, ko, po, a ko një hallë. Unë e po se diçka së në të. Më së dhëtë e po. Hajde shko, hajde pa lami që tualete se po më rritë si në krytë dyqysh. A më pusho pak, pusho se tu ka këte është në më në Vëllaj, më do të m'ja dhënë dashrafa një herë me të shpue, tani, ah. po do të m'ja hije ka farë keramikën me rrotullu kështu e me, me bo birat, me janë gjitë shrafat e. Pasha zëtë deshta me të vetë, so shtrafa ja mora e kom. E pse, a fort të më rëndësi me ditë sa shrafa i Po vesh, thash, pa, pa të vetës së llaf, njeri po ko shef me qelë këtë gëjtë të Se vesh po më nxeh shrafa, ti e di sa shrafa e në të soj. Me kallzu e besh, kam qesh se këtu u lina më të Hajde më së mlati me shrafa, se shrafa kam bërë po ecë mo. Ko qysh më re besh zë herë dhe më bëti. Lyeshëm, o, të djetën më ka dhim që të të hëllë. Hmm. Se në të kallzove, gjithë, gjithë ki dhimë ti. Ka A që të të hëlla besh, në të hëlla të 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 trashta nuk di unë e s'pa dhimë s'po je kur, hajde, i ke bo do vjetë. Ty be veç pja vënë paret hëgjës edhe ti qysh pesha. Qysh? Se hazë deri. Auha. Eh, ju shumë bo dy fish. Se si ajo shaja Facebookut, kështu që është. A di që rrimë pak që... Jo, Allah, e biloj. Sholla nuk e dhe që aku më thyane. Pasha zhytë e tranyet lyqke. Pas e dhe me thjeva vallojës, kër e kum jo. E që e nga zona, pasha zhytë. Sholla së dhe në beqë, hajtë. U plakuqe dreqit. A ne 20 euro, Rifa the tavolina, unë e paguj. Shete. Qëta që ja ka dhejtë qefin unë. Matufi, plak, matufi. A që ke zilja tyne? Që zilja? Që që e do? Që? Zëhera ta thmija. Vallohe, ma thmi klas drun. Hej, hej. U, Luaj, qysh je? Qysh je, Luaj, çka je? A je mirë? Mirë, faleminderit. Se do thmi ma ka zatë shpirtën, zër, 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 vallohe, ka ka të biqa, po, hajde. Ja, e, a beqa këtë? Po, po, hajde. Hajde, e. Se u me pushu, hajde. Po, mirë, hajde. Hajde. Koftë mirë, Eri. Mirë, Selje, hajde, Luj, hajde. Vali beq? Hajde. Tu ka ka knapit. Ha. Qysh jeni? Mirë, qysh je ti? Mos më thuj që ta ka lëshu tavolina. Jo, lloj tavolina s'ma ka lëshu, po ma ke lëshu te, Vali beq. Qysh ta kom lëshu në veç e të thonë? Qysh be, qysh ta ma ke lëshu te? A po të vjen marre, Vali beq? Për çka more? Qysh more për çka? Mi morë 20 euro. Me qa mënyrë të ti? Po qysh? Me pasha zotin 20 edhe apet po të kallzoj pak janë se qa të hollë këtë nërë 50 euro ty i bën një këshan rejës. Ha. Mos e bo bre të modhe po 20 euro. Vallohe tu ofri më shku 50 euro e ka marrë. Që e ke din pasha zotin I mi ka jap muj shti. Vesh një kom tavolinës ja kom shtërngue 50 euro ja kom morë. Mos ja kojnë anët. Ani kjo, ha. O Bali beq, a ki tru ti? Qysh more a ki tru? Gruja jote the tavolina unë e paguj pare. Këtu e shaj the gruja jam unë i ndresi vetë këtu, atë. Ve. More Rifa e ka thy tavolinën teme atje te une? Qysh be Rifa tavolinën tone me thy, po që e të folej? U ka një ditë te na, Edhe u çu tu i kallzu Miradi Zezës qysh t'i ka nxe komt ty me jastak e u çu kështu. Edhe ajo e lig tavolina edhe bram. U student u konë u beq u student. Qa u konë? U student. Vallohe me qëllim se kom bo. E qa po do tash me, me këtë punë tjani, çka që e ka thy këtë tavolinë? Kthemi paret! Pse more me t'i kthy paret? Qysh more, pse me t'i kthy paret? Gruja jote e ka thy Pa tavolinën? hiri, pa hiri. Qa ka lidhje kush e ka thy tavolinën, unë e kryesorja e nreqa? Qysh more, qa ka lidhje? Si e thej kjo, si e theve ti, si Miradia, tavolina i shkon e prisht. Unë punën teme kryva edhe ti mora 20 euro, dhe mos më, mos më shti me fol. Ti një, për 20 euro, hej, qysh s'ke pritu me orë pja tjetë edhe plus S'kom ta ku pritu, kry vëlla. punën. Po ti 50 mi marrëshe për një Facebook, bre. Eh? Facebookun ti e prishe vet, nuk ta kum prish as unë, as kurkush ta ka prish. Pej familjes teme, pej familjes tone, u çu Rifa, u ardhe ka thy tavolinën atje pa i bo sen tavolina U jam. student u 300 euro. konë, nuk student më tre janë. Oj, oj, lul. Nuk është më rëndësi kush qysh si te kryesorja unë punën e kom kry, ta kom nreq tavolinën edhe puna jam paguhet. Tash kush e ka prisht, e ke ka prisht, Ti, ti shumë the, atë veta. Po se dita, more që ta shumë kallzojnë Anushi kur u kthy. Se na e bënëm plan se ajo tha mu, unë i thash pe thirri Beqën, ajo the ke mos e thirr Beqën i çutina, se po ma lëshon ai fjalë pa ma e diçka, unë i thash more pe thirri Bali Beqë, Bali Beqë është i joni. Thash edhe Beqa kum ni që di me ndreq si sene, Po ai tha thirret hadre që ta po nis rrit te shtëpia, thash del tha qafën e përdugoj, kur e e thirra erë te, te banesa, e pe kështu ta u boll mirë kë ka bo se ty be tha edhe Rifa u mërzit, që u thy, thash, Pa qysh hiri Rifa? lyes ka i mërzit su merr Tha Rifa, tha e ka thy, thash, qysh Rifa e ka thy tavolinën e Beqa mur pore? Në kohë, por ashtu, pro, tavolina ka kushtu 300 euro, a me 300 euro, te se kjo zoja mu ma ka thy tavolinën. Jo, Ose lyes. jo te më fal, po te zoja me Pa 300 lyes ka euro. me ku nuk student të në vesh tu i ka A, nuk më E intereson ka të ty. shkon betë dhe shkon të kish post kalta. Ata na e shë. Shëra i kot kanë, ta si koti, s'ki nevojë me shku me hyp mi tavolina të hallkët atje. Po, tu kallzu qysh ti kanë nxe kom ty me jastak. A një lyes ka e burrit tem ja ku më zesh, apo në vrëzëhesh Po, ti? nuk po më Sa po intereson. thu ti veç pak 300 euro, s'ka 300 euro. Ka kushtu tavolina kur e kum A bleu. në reqa, a pet kushto 300. Po qa po do tash? More paret pi du 20 euro që më. Vallohi jo. E ka hongër. E paret e mia pi due. Po hiq po si po qa hongër s'ti jepi, si qysh mi marrë që ti, po qysh po, qysh po dje morë, po si, po mu po vje keq shpitem me thonë, mi marrë që ka 50 plus, s'dia kujtohet para do ditët, të lyj pa një shërbim, tha, ju është trajtu 100 do të mi mi dhonë. A po të kujtohet që më tha 100? More ato e në konë shërbime tu ato balibeq që i ke bo, që i ke pas nevoj ti për to. Shërbimin që ta lypa une e ka bo sherrin gruaja jote, jo une. O mu nuk më intereson Qashtu. kush qysh si tek A mi ti mu shërbimin 20 euro e ti jep ty Rifa 20 euro të veta. Me mora lyes ka jam, ku Ku me mi morë mora? penzia djelt në për Gjermonia, në për Qika, në ka për djelt, për. po mos po Në qyj. rifës tavolin si kum nres, po të kum nres ty tavolin. Masi veç po dojmë qashtu. Shërbimin ta kum kry ty, edhe ty të bjen më pagu. Mu nuk kom interesant kush e ka prish, a thmija e bia, a e keni prish vet, a u prish të najt që aty, a mu. E qa mi bo tash me kësajna, qa mi bo? Çka mi, kujna mi bo? Që ma ka thy tavolinën? Qa A du- ka qa mres po, mori qa beqa? Po vje, po s'ka për rehe, po këm thonë 100 herë për zane. Jo. A pe bish, Pa pize. hiri lyes ka, vëlloj vesh të së 50 ja kisha morë kësajna. Vesh ti. Peshe? Ashtë as zytë e atë lotë asitit vesh kësë 50 euro, pak ti morë se kisha lumë po të gjithë lyes ka me ke grye këto. Qa në këm grye? O beqe, vallahi. e ke grye, e ke, e ke Po me dy me pulla thonë që 3 ke euro e prek ke rrue. telefon, 50 euro mi kapshe plus, ne është trajtu 100 tash shërbime ti kam. Ta shta ka ndrejë Bile së bile zytë ti e u dash me që ti me ti rrit me ti bo 200. Bali besh mu nuk më intereson që ato 20 euro s'ti bëj halal kur. Vallahi s'po jam ngusht, njetë se kam me ti kthy as Kur kur mos ti përmend halal ma. nuk ti bëj. Pa se të ta lyp hallalin lyes ka jam, ka Ti, nuk kam ti rrënue. borxh më kije, po të kallzoj. A vjen një në pjesë Borxh borxh. më kije. Unë e Që me ty shkova, qysh, vlosëm nas tash. qysh, qysh to me qitë ftyrë ju lofsha, e ju popsha. U qyqe, na përcilli, Na, nal, na, nal, na, nal, u, u nervozu. E, që, të, që, la. Me të ke fundet mu shumë interesant në punën e kom kry, kom marrë pare, që këtë marrë për 20 euro pja tjetë. Që që ka marrë të marrë, mëre? Lojri veç ta dish, 700 vjet 20 euro borxh mi kije. 20 muta lyes ka jam. Qysh më 20 Qa muta, është po të 20 marrë muta, gruaja pa plot? ta duhet të veç gëzoj, ta më thonë nësë beshe, po ta ndrejsi mëri beshe aty, ta sa për lyp lyes ka jam. Pasha zoti nga misha bëthëm, Ha. kur mo n'jetën tonë në banesër teme mos të shoh. Pasha zëte sa hartëm teket, as dhvete ka i ki dojt më radine ka mëtër në vite mëtër jam, me ty punë s'kam. Hiq punë Po s'kam. në banesër teme po vjen ti. S'më Ani, intereson. Rif. Hajt, Shoh ty tani të hajt vi kallzoj. qofën. Që shoha si vje more. Balli bes, a me 20 evlo. E ka thy lifa. Nomin e ka bu që ka thy lifa. Edhe të beqën, e ke rrun terën. Hif, ka o more. E të shpia jote. E. E grana. Hajde qiko, hajde. Ule që të. Se shkon e hyp atje mi tavolina të hollkut ti? Ka dole bre besë pa. Qysh ka dole? Pa, hiri ke vëllohe. A shkoj ajo drejt. Shkaj me të dhjefë qofën e dhjefë. Çudja. Pasha zoti. Bën mirë ja ke po. A ja bona mirë besë. Ne e kom nres po ty bën e kom ditë që e ke thyti. Ah, Po qëre, të bërtita, thash në shtanina, jo se ngëna jo të dera atje. Ja, shkaj, shkaj besë, shkaj janë. Po, se ma ka, ma ka gjetë një ide shumë të fortë. Luaja. Lulja pasha zotin. Hajde mëre, hojre A do. di kur e mora vesh tash si ti e pas ke prish, Po, e vëllo. unë e kom nresi kom rruaj 20 euro, e më shkoj menja qëtu, po kisha vakt. Tash të hinë ju këtu, masi po shkon nëpër kajshi rend, si saj di. Po, vallaj, u knaqëm. Po, shpesh kishe po bëj llaf, vallohi ra puna më nxirr punë. Po, Haletet i kam bëj, bash as vetë rrallë po më thirrin. Ku shkoj, shme pi kafe, kishe po bëj llaf e hyp, ju hyp, bëm me koll, si të pash që krisi. U thyje. Thuj, ua, valloj, Beqa i ka do halet, ai me së sen është po punon, dhe edhe fortin res, edhe kupin res Beqa, thuj, mos po kërsasin, as, edhe me të mirë që ashtu, edhe mu më thirrin taj minere, shkoj jam në reci, edhe pe bojmë. Pasha zëta na qëna Becë Zekia e ko këgja një sikur pec këtu e thy komen, pa shkaj të Zekia pe thej. Po ka dole, bre, unë s'po thom me here hin ju tash stop, që ren, koj shive, po kur që tu dhe shkon, që ti të kruhet, shkon me nej. Po, Shfrytëzoj rastin, tha naj sen aty, edhe kallëzoje që unë, s'po thom me herë tash që më Po Zekia e ko një si pesk se gjithë për lkunët, po thota na së dëron kofe. Mirë që e paska, po bash që të komen e thyme që ko, që aty pështet jo. Po, që shta? Lëp, po lëp, si të thesh, thuj Beqa për dres, Thërë në jep jam numrin, edhe unë e shkoj edhe për të bojmë për gjysht. A për bojmë për fete. 50 një morë, sha 25 ti, 25 unë. Pasha zëtë, që dul. Unë edhe shrofat e kësi që kam, jo, unë i marrë 35, ti merë 15. A një bëtë la besë, bë? A dhe që unë ardhë për parë gjiti, valloj, aty shrofe. Ja po besë edhe me thy tavolinat bëllë morë, po më vjen ditë qështë për më këqyrës. Jo, mërë kishe gënë të bëlla, fe pështeta, kështë A një mere, të e 15 evra, besë. A një që valloj. Po, kështu i valloj, besë, ai forti, na kom ka tonë një ditë një gume traktojt, ju kështu që unë edhe mësoj. Ha. Qëre, shkon, thuj Beqa, i fort. Pa. Se të vetin qysh a Beqa, thuj ty bëj, i ka bo do vjetë, pa haloj i taka. Pa mohat, pa, pa. Se thuj një ditë, kem me traktor në katon aty, i shpërthuj një gumë, edhe tash, do i kemi ndrru gumën, që me variant, i kështë po bëj llaf. A pa. Edhe, u a vetë, thuj, e morëm një cëngë, po tash nuk më i kemi shti cungun aty. Po i shko të ka kaplu ai traktorin. Lëp, e ka qu qështu, edhe unë e shtina cungun, ama ti kur të qësh, të lëshu me hez, tani, bam, edhe kështë, edhe. Shkoj. U, kishe këtu ju kallëzu për traktor edhe që ja peshe. Pa i thamë se vetë më vetë një qysh u beqa, po do të m'ju kallëzu. Unë ju kallëzu, po që krisi tavolina, A, ne edhe po shk- me variant, se Po, jo me po- njëre, hop, e kap, ku ai një mirë që shine e komen të athuj, ashtu, ashtu vrehet që Ane, me ane, qëllim. ane, qashtu, qysh. Jo, jo, po, kishe po kallëzoj beqa, Qysh u qështu kom edhe- besa i furt. Po, e E, të shej, ara, më ropa, Tani mund është me thonë që tash për 8 mars kem me dëgro, thuj, na the u të bum me muzikë aty. No, si e- Po, knejshin e këcejshin, ko s'kena di, gjo, ko një grue troshtë, dhe shkru, ko, ka këqyje mi tavolinë, hëp e hëp ti, Pa. hëp. A hëp? Ko, lo, pa të shumë E, shkaj, keshën e thëmë, këtë grut Aty ja keshën. marrë 100, sa jo tani llomitet, kur të hypsh ti mita, Ane, e. ane. Kështu me varianta, duhet me mirë gjallë, vallaj. Për ja tribunesa i kam plonët bish. Për tribunesa mi thy tavolinat i kam Trevena i gjithë, a? Trevena i gjithë, ka 50 euro, ka so po 50, hyp që të 100. besh tonë. Ka 50, 150, ti merr 50, unë 100 edhe që. Ba, Ba në ba, more. pasha zëtë, ba. Be, a peshe pi, pi, pi kësajna mësën njëri, a peshe, a po moj, mos i kallëzë lule si këna po Çfarë e bazantët na Lyp pasën. për sindje kjo tani. Jo, Jo, e kësaj mos i kallëzë të vëllaj, më ka, më ka ro besa thuj. Po, vëllai them Po, ka ro, vëllaz. ka ro mas qofë, më ka Mos trulluar. mos Që më që lyp të thuj ato 20 euro kurrë, se nuk më hongër re për ato 20 euro thuj. Do të me tortë marrë thuj, tha beqa. Ples me na resh e rrëjët. Po, Ka ro e mas që ashtu mos qofë, e ta ma qenë ka shka. u bëzëllën. Me varianta që ashtu shka të Që po thu besh me shku mas dash me thy diçka, let na del për nesër Po sabah. adresi bja the kujna i televizore, televizore as di me ndreq. Jo, jo, A vesh merr Tulluvina. çantën, Do të m'ja ble tri. Jo, jo, vesh Tulluvina, the, sa Si të tavolina, Tulluvina. Jo naj fijak, naj karrik, naj gjygëm. E se edhe gjygyma vjam kopja atë arë qepin. Qepin, a? Po, pasha zëtë. Sa zëtë, sa shke një Unë i ma qero lafi gjygimi, që me qëtë maj qaj, që me qëtë Tash, po, ja ke një stash me ko pas, sa zëtë. u qëtë ma qojnë. Unë ta po, sa hajrën ta po, U, sa që i shorda mi një gjetë, Qe, që qe. që ka ortë më orë bre. Po nëse apo më orën valloj të kujtu që të thash, ko ka mirë, mëre ke po më i karifa me thy, sene që shtu unë mi nres, edhe biznisi që shtu shkon valloj, këtë po do të me dallavere se valloj, me punue, me, me, me nirë se me këse ty, me, po shkoj nër dura të pare, ku si pi merr njëri, pak me dallaver, vallohim, po ble njëri sene, se këtë dyja ajo bo që ashtu me dallavere, me hajni, pasha zoti, po, na me mi vidhë s'pe vidhëm, po, prishet për janë resi, senet edhe pi marrë porët, po s'ka këto, po, që? O, pasha Pasha zëtë besh, na ro lulja, na pështoj pasha. Po, da, aj, zët, po, që u bo, bre. A, zona thu bre, shtaqë ndreshën, a tret më radise. Po, i ri, po, ne nuk thash këtu të nami i thuje, se këtu porës kam këna Shë, bre, se kesh ka Me për halk, po, tham, Ka thej ka atje. zëj, po tu ne i dhe me të vetë të ndër kuqet me thyje tash. Vaj, vë zoti të vero, pa për që ata i prune? Qa për ndonë në thunë Po dimi? qita nëse e then qita unë e këta e kam atë letkonin që e kopit. E letkovat. Edhe vegën këpot janë kështë të në, kështë po lujë. Pa, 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 që Edhe vetë i kopi unë. Edhe vetë. E, drëdhoja naj kapak, a naj diçka që shtu. Po, bo. Qa ta se kesh ka qarrë në ka. Kruja mësyt, si të fshehin, hypi gjykimi, për mi bën jam dy fish. Kruja mëreci. Kesh ka Pa kërshit sa, në si. i vallohet a Po, përvlu. më zonë dimi, bre, pupuc, ja, Ja, lo, si pas ke përvlu qohen, bre. Qesh? Hyt, hyt, që mërë laj, e thet bashkë bishtini, thash unë përvlej. Mm. Slivrit kosh. Eh. Në qyqet. Kush am banja më re? Une, une. Une jam. Në shqyqër zëvëtë që je. Hm, Na ke pështu pi që orë tash. Ku po këshyrin ty po zatet na. A ki gati më re? Jo, jo, edhe pak. Qa të meqë, se gjotë ty bën na vi veç i erdhe. Da më më kup barku. A ki gati më re? Jo, moj vetë sa hina. Kur moj vetë sa hine pisjem qune që të je? Moj sa hina, Shakil, emrat. Të hift kriva jo, rabbi. Mm. Ku koft normal që ke zëtin, bro. O mi ka tesh! Shaki, moj. A i moj gati me dal? Jo, moj kur dal unë të kallëzoj. Ma. Ai hiq mu që atje shko. Marim kupi barku! Prit moj njëherë, se e me zanë. Qa ishe konë, mo? Ty bese ki kesti. Hm. E qyq janë. E ki gati mëri? Jo, mori, alo. Shaki, moj tisk. O, si e normal ti. Lem rahat. Qysh maj lem rahat që dy sahat në banja? Mori lem rahat njeri shka bën banjo. Ata bi më të ram një argëm, të rësja gjumë që aty, bilet e di si e klajt. Jo, hiq mos ma vjedh. Hiq mu piktuit, shko që atje rri. A një flajt shplut, pros, po ta bi. Ku? Qisi, njëri, me nejt në banja dy sahat, ty ben kom po. U, shëqër, shëqër që dole me në fërë. Shaki, more. Qa po më njëri dy orë në banja? Taman ke ashtu u qu, ja nisi një film me këshyra. Shakiti me mua, a në film po përziesha. Qysh më i këshyrë film në banja më Doj më i shka du unë këtu, në qik teme ku marrë. Ti edhe në telefon temin e të përzia. Moris po të përzina në telefon po të këshyrë film e këshyrë në salon, Po e në këshyri banja. këtu, këtu në sobë, atje në salon, ka mos e këshyri. Shakiti Hajtë më të hem shë dere se Hajt, bona. hajt shko. Që që, koko, shako. Koko, koko. Shapo, sho. Koko, koko. Ah, Pasha, shpirtë e nëmë se edhe dy dakika mos dalë she e bajsha. Sha ti kum fajet më jone? Shaki me mu? Me ka tesha po dje more. Pse? Qysh maj pse? Po, pse? Qysh i qetë me gruja plok komp mi tavalin? Ani më e relax, u knoqa. Relax, jo po. Po. Që so i thejnë mas kulturë. Jo, vëlla me kulturë. Po mirë baj qysh me kulturë, pa ditë sa herë kom pas problema në me qikën tonë që toni që të kom, i thesha po, po më qarkullon gjoku dhe ke kjo nuk ka kulturë. E ke meritu. E ti që po meriton pra që i ke qitë O, komit? nona jem. A ti e nona, shik, e vije ras pas ka drejt mi qitë kom mi tavalin. Jo, se ti ja ke ungër shpirtin qikës tem. Ndi be, ajo për një notin pas ka thonë mua, po? Jo, se di unë ai noti apo ai noti, lem rahat, relax e kom. Ha, dresi relaksin. Ha. Hajt edhe çu qitna ka një kafe. Se boll atje kum punu, jem tesh. Tash kum ardh në Kosovë, edhe çu qit kafe. Unë me qitë kafe ty? Po, bash ti. Kush je ti moj me qitë kafe unë ty? Unë jem mikatesha jote. Ti a po thu jem te shpia djalit tem? Po jo, valla, fakt është që unë jam shpi djalit tem. Ani, çu, qit kafe. Edhe mos ma tesh mo. Po dhe ti po thu jam në shpi të çikës tem, çu qit kafe ti. Jo, moj ti në shpi tande, çu qit ma kafen mu, ne boll kum punu atje, tash kum ardh n'Kosovë. Po, valla se pa të punu për mu. Që tu relax, u knoqa. Hajt, çu, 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 hajt. Ti në marrje s'paske. Pse moj ma pas Qysh moj ti me e pa lyp hizmetën e me qit kafe? Po, një moj çu qite, je në shpi tande, çu qit ma kafen, hajt. Hajt, hajt, mos fol shumë, hajt shko. Mas mi kanë rrue. Qa po thu me rrue? Jo me rru. Las mi kanë rrue, lem qit. Çu, qit kafe. Çfare pe dënej mi katesh, a me, me pak si qera? Të mesme. Të mesme. Po. Shek. E pente këtë. Po e pi. Valla si zoj. E harpat. Si zoj. Edhe mundësisht shpuzore më vjen. Cëllën shpuzore? Kur të pi cigare me kafe. Vallohi se pine që të asja bonën të ndash pe pi duhan del për jashtë. Jo, ti ku pe pin? Boll ja kja hongër ymrin çikës tem. Mori që po më përzi është e mu ku pe pi unë e ku s'pe pi? Normal mërë që përzina unë e tyje. Që Çu qit e kafen. Nga mirë se po të them. Po ta qes sët shaj respektit që i orë si ferk. Po. Se vallohi mas dhe dite s'ta kom qit as ta ka kakit dhomi. E qetë, e qetë edhe shumë mirë. Edhe mu edhe çikës teme. Hajt çu. Ge, ge, hajde. Las mi kanë rrue. Unë nuk di unë e ke rrua se ke rrugën në po që në po ta qes kësi ho dhe më ty bën ta kom qit. Hajt. Sha ishe konë mo. Blude oma. Uf. Alte oma sveçke. Si ishnit normal, i vajsho, si ishnit normal. Me oma sveçke. Las mi kënë rrue, oma. Zinu rede, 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 rede. A ti klape. Ta pi u bëlla në bark, unë me qitë kafe marrë dhe të me të ardhë. Ua, gati u bënë na? U bënë në valla. Eh. Se që kjo është e jotja që kjo? Po. Mm. Mos mi ke bo naj sen? Valla, hajde ndash me pi pene, mos më shërdha. Pi një xhezve, kënë që që, mos besafsh. Ah, ti shka s'di me maru. Ah. Veç kush nuk një. E pas na bo kajmak. E, pas mish, të si shnit kafi. Qa po thu mëri? Kalte kafi. Nuk e kom kallë mëri me rry me bon, qa kom pas me kallë? Sa herë e ke zi? Ha? Sa herë e ke zi kafen? Unë e zi tri herë. Një herë mëri e zi. Po jo, moj nuk pijet kjo kafje kështu pa kajmak, langështajave ke boha. Që je të thonë, e hanë më sha? Unë nuk e pi qëtë kafe. Ka për qëtë kafe, bërë më një qetër. Edhe shpuzorja kua. Cila shpuzore, Lulja ka thonë s'ka me pi cigare në salon. Pse, moj mos me pi? Mos me pi se po nxihet fasada. Jo, moj fat që tu bëma, edhe çu bën ma kofën tjetër. E ke bo langështaja as kajmak as kurgjo. Ja, se pi unë kështu. Edhe mundësisht tri herë zima. Hajde. Pasha shpirtin e nës, gësh normal ti që. Qysh me që çfarë kapi kajmak pa kafi. Ta si shnit kafi. Sorry. Po më shqip se se s'po të marr vesh. Kafën me shku tri herë me ma zi me kajmak e du, jo qështu. Edhe tri herë zima. Na ta bi edhe një jogurt me të e pen, me kajmak. Jo, nuk shkon, kafja shkon me cigare, qëtu shpuzore ma bjen. E unë nuk dal në taras atje, ku më thoti mu. Po, Dil vetë. Se, qa kiti që s'del në taras? Kafën, unë e që du kafën, cigaren, që që tu. Cigaren del si kur na tonë e pen në taras. Jo në taras, heq po ty taras. Unë e që du e pi. Qysh më ty taras, ta, për taras po tham që i të fol? Mos ma prish qetësinë, që kafën bëne. Tri herë me zi. Jo një herë, edhe qështu langështoja unë s'ma bjerë. Pa kajmak, si s'ta pija pet, qoj. Qa është aj langish, langish, tangi, qa je të thonë mëre? Kur zish gështoja, që jeta aj ujë qështu ma ki bo kafën. Pa zi e ftoft e keqe. Nuk i thojnë kësaj kafe. Çu bën ma një qetër. Po, sha zoti, mos E mos më këqyr ashtu, blu dhe ku. Ge. Që edhe mos kujto ti që s'niva, se pore kur keshën në kuzhinë diçka gjermanisht që të mërmërejshë. Qa thejshë gjermanisht? Me këtu kesh të këqyr une. Mos t'intereson ty. Fola vetë me veti me YouTube-at e mia. Fol Hajt. në gesht ja ora Bilal Emin. Edhe ti qështu. Plak e keqe. Nga mirë se po tham, edhe që ta që s'ta kona ty bën ta kom qitë ma. Tri here ziva, A e zive tri herë. tri here. E, që tash kur e kërkoj, të kallëzoj. A është e mirë. E, që tash e ki bo mirë. Një me, Të lumshin du. sheqer, ma e A. zetë. Me kajmak e ketë kuku. Të boft mirë. Se tash e jam e u bo okull. Baba pije, hajtë se ti e pin qështu. Edhe të ftoftë e pin. Nuk zgjedh ti. Ta pije pa. U qyqe. I musgen. Mama një doktor, i musgen. Tërë të s'ka, vëllai, pi Bajrami s'ka pas tërë të më qejtë të thonë mëri. I musgen mit majnë doktor, shpacirën. Dal, po dal që tash. Dorë shimbrina, pa Me delë, pa lulën që... po dal. Dal pi puna ajo që tash. Kena Po. me dal me shëtit. Shopping kena me bo. Boni ma isha dani që për, që për më kallëza mu, që më interesa mue. Ti në shtëpi. Faleminderit, shumë e mirë ke kofja. Se jam të shku mos banona, se pelot qikën me prit. Okej? Qyre unë Aber nuk sie kam pas verstanden nevojë për- alles, was sie hat Komandant të më më komandu arrin shpe a dalën e. Interessier mich nicht, okay? Ich gehe mit meiner Tochter. Qofen e thesh. Ciao. Shihtin ere. Ti tha rrin shpe, unë e po dalë me, qysh i thej ke, tëk, tëk te që hamomi ke aja. Ndoli vëlla me këtë lulën tash, në shëpin gjë këtë kanë me na tranu që të të pru sene të lefare me firmë. Hmm. Pasha zëti që të dyja kanë më mështin dhe me dur të veta që shë kanë nisë. Veç vallahi në këft një miradi që më rresh të i damar. Unë qy që s'po rre, kanal. Ka është më reja. Unë jë këne pas na damarin që më rre. Pasha zëti s'ja vlo kërë. Këtu kështu unë ashtu. Dhe Arifa, Arifa s'po ma nimon se më vëllai më nimu edhe Arifa rraf knockout të këshëm qitë. Po e kthejën e Arifën për vete se kjo është e pashergë, i, me, i merr me të mirë, është e mirë, ajo hanë më shajve, çfarë mire? Kjo është si si bia si lulja. Si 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 nona, si si goja më murë se kur pja ushatë, që që kishin, Valla e heq, mos me ditë e kujna lulja, si, si të shet, si të gru, si të, do të me ditë se sajna, du, dyja dur të zhgallavit, ta thut ti një venin zhgallavit. Çfarë mu do dalë gratë zhgallavit, ta haj me det, haj që këna prit na. Allahi, bilahi, që është të zdërëhet vetë zëti, hajre bort. Hmm. Po i pasha zoti masi nuk ka ka jo kulturë, po knatësi, po të shtreh në edhone. Po pasha zoti, edhe të më thet lulja në senet e këqyrëm. Kur ti hjek në una jote, e hjek edhone. Për që është, u, po i pasha zoti, s'ka faj se kështu qarkullat gjaku knaqet njeri. Uf, të kishim mos me orë deri nestra, me pushu që të me të knaq. Do këtë pishën e për shopping që tash s'kan me lonë birë pa i ros hunt atë. Ku, ku bre tha isha kuna i ka go lulja, si si rribëtha një vend gjithë fërcanej, fërcknej. Që, edhe kjo kofe në gjysë të la se sa hoti atje del majnë e tëhtë që shi thejke. Del atje tash, mule! Shyqyr më rezet që se njojnë njerëzt, që jem diçka në me veti se ftyrën ma merë, se unë, mu, unë kam respekt ku të hine për shqytërë, këtë, hajde, miradi, hajde, nanësh, hajde, e kjo me orë me madhi ftyrën, zvëllohin këfsha gjallia. Mujtë edhe rifa me, na, me ma nimu ka pak, ty ben, kam bo çka po bojnë, as kjo as lulja. Hm. Se dhe në më mni kush që është po fëlli vetë me vetë, të thët ka ka bo bodall. Hm. Dhe t'ja rrasi gjumën e s'jam e shëpin gjone. As të ty besh, as për cakoti, as pa thirrën sile, pa ti, direkt për së direkti. Shoda, kush këto? Oj, Meradio, hedh, Allah të kyft, po shpede me të kijov, që, kur të këshysh lë, shka në tanku, Qa që është shtra, së në shtrota metër. Ha, baco, baco, Meradije! Që na, dhe lëllë, ku me di që të pejsa, Allah, ila s'tu ke fjeta, o njera, moj ti? Pa pa i varro, e erdha pa thirë, a që të të kanë lonë me fjeta të, u gurzeza ta. Shë pas ka kop gjumë, shë ka këna ka qitë. Që të pa flena? Jo, bëj veç ushtrava që të saja, Hanëm shohi u çue para njen, një ora, dy a sa ke sahati. She! Tha ka del lulja pi pune, kena me shku në shëpin, gjës diku drejt që shkaj, tash të pushoj pak si të... Pa i që ta i erdha i më në disa i poshën, i Kuj pa emëri? Ta i bu të quja i shtrejt, dy atë. Atë që si na ina kurre? Po ku me hi si një vesna rrëk me 5 euro, ku me hi me 5 euro? E shë shku me radi me po sohen. Zdritke, zdritke, zdritke. E që lype aty, mare? E kesh mja qua ti të vredumit një ditë do këpuca të këpustore. E si shkon aty, i shkon mshirë ta shkojt ja marrë qatë haq, qa me po, i shërvesh, i shërvesh, soha me të bin. Kërejt, a i bëtë të qutit i këshërke. Shoha si kapetan i kish gjithë cyrme. Po, i gjesë ato edhe blin, edhe ngarkohen, ta kalushi që pare, këto dyja harxhit, po e tyme. Pse po harxhiti ona? Jo, lue, çka jam të që të në haps. Ja, valloj, të kam shti në haps. Ku, ku, ymri ma hangren, ymri ma hangren, si njona si tjetra. O, po qa po të bojnë ato e qyë Qysh bëjnë qa po të bojnë, a qysh qa po të bojnë, o qova si mja mirë me hi në banjë se rri gruja zez dy sahat në banjë pa donë, hiq. O, po i ka pështu me radile gruen, se na është ashtë ku të që një e i ka pështu e më lue, s'ka jam i pështon të Po, nuk pa thëmë që si ka pështu e. Po sa po thuaj me radile? Po se rri njëri dy sahat më në 100 herë shkova ki gati, oj, mi gati, është e ki, dhe ke hiq më për dere mos më penga. U bo kaps gruaja, kur të rritë sahat bëhet njëri kaps. Tash po më shtime. Që kë doktori tash ja boni analizat e zbolaj. Oj qurë, kur dule ve të thash po shpijë të rënës, si s'po kështi kush me të bo me pse nejtë të di tash, tha qysh kesh aty ullën, tha ja nisi një film telefon, tha e s'dalsha pa u kry filmin, s'dejsha me lonë gjysë. A ne bre se këta Gjermanisë janë qashtu rrinë të shkull, qashtu për rreshën, qashtu djoli florish, tre sahat rritë të shkull, a nuk di sa ban, në syelje. A bojnë hesap me që rrëk barë këtë dikan që konë rana të që do të me hi dikush? U pasha zëtë të qashtu të mija florish, kur po vinë për rreshën syelje, tre sahat syelje me telefon, a një kur gjuaje pas ka këshyrë film, me po ka lu një lojë, si, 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 Pas sahat rëndjoli Floris të e lu një farë luje kishe pëmyt një farë sërtoni. Po Që që të na brandi që na ke. Edhe të qësëm një man. Mi ju dalë boll vëllaj, dhe kanë më mshti që të dyja. Ane pe kollëm luftën mëtre, pe lypëm, pe lypëm dy luftime, po dolëm ballë për ballë. Aty, dyja, na dyja. Qysh ja fut këtë kjo? A qysh marrë le gruan sonë, po shema. Jo, më luft, po thjesht më mbrojt, më më nimue, më se moj krahin këtë je këta. Pa i vaj shkon, pe më radi, mos e mos për hatër të lule se shkon e hojsh. Ku shkon e, po t'ja një gjë kjo Allah, jëm donë benzin jetë se kam e livrit për këtu. Hajde se sa ashtu tha se diku na mërziten, mi të rjoftat joshtit, kur qysh s'mujnë me nejtë në kësëv, se mësu për joshta. Be po të bëjnë zot, mi të rjoft. Ha. Si orë për joshti, çfarë dita mu po më këtë dielli po Pa që ata erdha dhe lyes, çka jam se vallo, e ta në grotë që dorë sa hollë, kë thot mija, quhet dolën për joshta se erdha me të morë, jesari oj më radi. Kush ma jesari? Jesari, vallaj, dëll, dëll, jesari e bo, se li myeni. Na shtapi nervoze që më boni nervoze dhe që e mojta. Të drejtë që hokta të shoh, jo, rabi ata kry, sëkur, sëkur në gips. Qofen pe aty, që që është kasari? A një këqëri emnin erë, Hanëm Shah. Pa dhe Hanëm. Ma i që... Ham. Se harrëja me të ka zonë të poshtë që të që kesh flajtë. O, që më thë, që bëjsha, që më thë? Dhe që ish një qentë kesh hongër në bëth. E hon këtë e vetë, se s'ka posë, kom harë vetë. Ka të dhe që ish ush, pas. Rif, sa pas ka gjetë. O, a më kesh bo hesa, ma kishe unë e ku pas një? Unë edhe unë edhe për i me tani isha zonin, thash që koma, i nga më du më shti ha. Ha, so më rade, ha, so. A që hëm dalëm pa. Qu se i do me vesh, në i na po vjetë që shtu mos vesh, tanë, jo, nëzet virë, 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 virë. Veshëm pa dalë se ku hemi, që s'pa vesh i mare? Ja, ma në mëra, di se më rahish mund t'ilën as në setri as kur gjove që shtu se mirë, mirë ky ha këtë është ndolë. Ma një s'pa vesh, nësë që shtu pa dalë bërë. Edhe hajde. Në më ndolë flauka, qu. Që shkemi këqyrëm ka janë. Çu, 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 shkojmë këqyr. U, jo pasha zoti ku janë ato në nuk shkaj. Po veç jo, jo, ne kam nevojë me dorë në natyrë, në të di që ne jam dashamire e natyrës, në mal, në gjelbrim, në Ne hajde po shkojmë diku në shkam, po unë gjë po bojna muhabet, po këqyrim kush po si. Pa shkomi mori çka. Sa se që po thënë. Sa se shkoma që po unë gjën hallka. Çu. Çu. Po se lyë çka më jepi të flajt. Oh, mjera unë mira për këtë. Çu, se vetëm. Po, po, hajde, hajde, se shkoj djeta, të ki ovëm në i ka dhe na, ka të mujmë. Hajde, Rif. E, që që unë e që më bënën, ato të pa shpirtat, me atë pite, bre, të mëra unë me në hongëshin, ja ora be. Krejt trupi po më dhem. Oh. O, s'pas na qitë pite me vjetë. Ani që shumë marshin me të mirë. Her hanëm shohe, her lulë, na në është i bë pitet e forta. Na ka morë molli. Veç më mlodh bre zoti, varof ky trupi po më dhem me ni pite bre të mromën e hongshin jo rabbi shyqyr që dolën se kryt ken tu ma hongër ha bre dolshin meq e mos u kthefshin hum se pak e pota veç lule veç tash edhe këtë tjetrën me bojt këtë jo pasha zoti kështu s'durohen dojn me m'çu n'vorr para vakti. Oh, oh, krejt trupi po më dhem me atë pite, ma ti s'pas na qitë. Oh, s'pa di me thirrë Arifën, mos ka na ide qysh m'ja bo, naj dallaver me t'ja gërdit Kosovën, se s'po u kryka kjo. Njëherë qitëm kafe, tash qitëm pite. Oh. Te thirre këtë kishe motrën tem ishalla ka na ide kjo se se ka trunin e ngarkum si korone Allo Arif A Oh Pa gjemaj se e mledhe se s'më ka rreh kërkoj shajqiqe je Jo jo nuk ka ardh puna di aty hala A po vjen Allahine se dy sytë më kanë shurdhu me të pa. Hajt edhe kam me të vet diçka për një farë pune shumë me rëndësi. Për një farë çashtje që ashtë. Hajt mos u vono. Hajde me herë, si s'vjen me herë, hiç mos hajde. Pa le bre ajo dol me ata pishpirikat e vet bje që po iq më tine Allahile e den ai kur të vish te unë që nuk të bërtet jo hajde menjëhere hajt se të të prit jam hajt hajt Qyre që shumë zgat muhabet hajt se të kallzoj kur të vish në telefon s'po muj se po na përgjojnë. Po ça di unë kush, dikush po i përgjoj ke telefonatat, tani na qet Facebook na bë meme. Hajde mori këtu bisedojmë. Hajt. Ku këna me shpes me thirrë, që shumë edhe keni farë, jo ça u bo, jo ça është çashtja, jo kallzëm, e kur të kallzoj telefon mos hajde hiç më trem. Uh, krejt të ruë për pa. E vallohi me këtë meradi, mu ka zatet shpirti, me i thonë jo po mi nyhet, me ardhë, mu këpëtën këtë kom, ja vallohi veç kur t'jes një dit, e t'i thamë s'po më jeci, qa ka krijës? E o se që të po merret ke farë përmjeti, shere më radis në shka ka krijës, o, tha. O, E, sa hë! O, hanum sa hëe! O, hajde Arif, hajde ta hong dreqi kryt. Ej, Miradije! Qysh ej Miradi? A të pas kanë ra a? Së më kanë ra, mare? Vallah, Allah i le qysh thirrë në koridor që aty po më intereson. Ej, sa hë! E pse sa hë? Maj me respektu e ku tu ka ka s'janë këtë, a? Të respektoj bre? S'po ka kush e respektove s'ti, bëtha jote, a në më shohin me ma respektue. Pa vallah, e Miradi nerë 7 jashtë të kanë Pa qef. çfarë nerët hamamit, do të me ditë me kam pa bën nerë. Allah i le që suj se këta kanë qef një thërë me la ke po për gjithë s'ka i qenë unë, Oj. ta të respektoj. Po je trendër, nuk thira me ma qa kryt këtë. Ha, Qëre çka pa tam hera, por e mrom si vjen ti thirë të shpi temën, oj hanëm sha. A një bre së stire, Oj Miradi thirë, pik koridori atje. a në anë atë në fund. Unë jam e zë shpis, të më së më bë nervoz, se nuk thira më më bë nervoz. Ej, Miradi, Vallah, e zërë të kanë rrë. E Kush më ka rrë? Në poshtë trupin ati vllot, atë kanë rrë. Së më kanë rrë, mare. Ej, ej, ro, që të pas kanë zanu, as pa kanë zanu. Qysh, qysh më rrë e zet. Mëri ti kanë mbledh me ata pesherotje me. O je trend, nga mare se së më ka rrë, kërkosh po ma zi se më më rrë ma kam bo. E zëti hisht fare, doshën e që u bo, bre. Ja nesën që të me sabah, herë një unë, herë tjetra më silëshim për e kulla. Jella na ka morë molli, jella kështu më hongër, kej bë të mira. Pas qa keni ej? Ja nesën të morë me të mirë, ta qitë në një pite se ti i bën të mira, ma morën menën e të qënët, ja ti të hallaj petet, ja vëses piten. E hangërën e dulën, mrjudolshim brinat, jo rabbi. O, frymen janë O, zotë. o, kërë kriva, So pete me radia, muj, a muj, 12. au, të pas kanë. O, krejt trupi po më dhem, u nozat, pe i veni më kanë lue. Pa qysh nuk dhenë se ki mo veshën me të hallua O, frymen nuk e janë mojnë me zotë. kur kom të hallue që një 2-13 vjetë, o, zët që më kanë bu këtë trupi po më dhem, vëlloj me qëllim a banen. Po kishe të kanë ro, thash i roftë, reja si Jo, ta më puna dhe më mro tash. A, vallah, po më dhimesh, bre, me radi, po më dhimesh, po ku e hangër zona erdhe e farë, aja fare me erdhe, ha, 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 këshe pa dje, këshe pa fëri, që vallah, e me radi. Mos me në që dhe mu po ma kona, se po më dhimesh. Je, di që më dhima që ata edhe të thirra. Uf, kam bre. A ke mujtë bilete me hongën aj try? Na të pite O, të veç një dy zezë. kafshot se në fetëm met. S'ki faj, lë, s'ka jam. O, Po i ngina, kur, me erë, o ngina, unë e ka pije këtë të Oh. shpareti. do i kur ti pas, kur t'ja pas fshtyren, se se si ka cia të bërës, nuk ta kona, lë, s'ka Po të jam. mëron të hongë, si një ora. A jo, rabin, fët I ju mri mirë. ma shkurtu unë herë një, unë herë tjetra, herë në botë, ashtë e dyja bashkë. Qysh Si jo, bëm pa di kam ja mojt. qysh jo, në qysh, apo qysh e qoj Allah, herë, ke farë, ke farë. A ne, njëve më radi që është ade, tha, do me nejt krejt, kështu për krejt. O, mos ma qetë nërmen, bre, O, se qysh se a ne njëra. hajtë se s'po ta qes nërmen. O, a pe di për sa të thira e Pa tre. sa s'duhet të jem radi vesh, vesh pa në kë, është po di as me që të doktora, që ti do të Pa çfarë doktore, ba Allah, i le Allah, që të ba je që doktore. çaj. Një kërë ku e kërë, veç biri, biri, që kujera, të biri që ka. Au, hajtë. Se, Vallohe, që do me Para të tri të dite. doktorët që më thra ty pa pretu. që që të ba doktore, biri që ka të kalzaj. Se, se që më Allohe, ka me bo. radi, nuk muj me që të doktorë se të thoti ka hi veremja, ka shtirulja me nonën e vetë veremin. Se që më ka qitë që. O, mjera, o, Hajde, mjera, dita, i për që më ka qitë që të që. Pilju, s'kam këtë për herë më shë grushtën, pak kërë veç e më grushtën, sa hyre. Një me, edhe mo, s'ka mi radi. Alo, s'ka Qysh më ti jenë maj një kërë kokra për herë, për që e të thonë. Pa ty be edhe po harrojmë radi vëllai, unë ka herë shpesh që zgështë e pi sas po çe. Unë se kam njetë me bo vetë mytje, E, hajt më radi, kallzon Po, e çfarë trend. thirre, ha. Gjojnë naj farë dalaveri, naj farë diçka se duhet mja bo një dalaver. Si soj, hanëm shohet mja gërdit Kosovën. A në shoh sa? Pa, Sa a zot. kina ide qa me i bo diçka, Pa, naj sa farë dalaveri, të fërt mja bo, Pa, që me i va- t'ja gërdit. Vallohe kam një inde më rade? Çka ki ide? Një inde. Qa, qa me A i bo? sa zotën, më janë ol drejtat e vëtes. Hajde, Qa me i nol? drejtat e vëtes. Po qa jam i bëtha kësaj për vota, edhe zgjedhjet janë kryu, Allah ile mos më shërdha drejtën e votës. Hajde, mase kjo por jo është e kishëm nolë edhe që hajde, hajde vjen. Pa di që... Pa jo, më i s'është kurgjo, po kjo s'veta kurrë, po e që por zë drejtën e votës. Naj qeder ma të madh diçka me t'ja gërdit Kosovën kejt që me i bo. Pasha zëte, o vëllo, heronu, shteronu kjo pytje. A dal bre me radi. E të marrë një stup se t'i nresh në në një dë krahve. E të bëj bresh me t'ja gërdit Kosovën. Kujna maj? Shohes bre, a je të fërë për shohen? Ti mi ro stup në një dy krahve, shohen. E zanoj, sot ti bip, e zanoj në një dy krahve, bas, bas. Po t'ja ke po maj si është e me dy kafshot hem për që e të thonë. Po vëlloj se kur shedrë në në dreqit. Oj, qiqe, edhe plus, ti na shtaj bje tinza po kamerën të na unë për nëgjizojnë me njerë zbëluar, zbën. Bol kena sillë, shyqyr që nxirën pisetote më herët, që e pa të moni bërllëg sa sona. Ani, po s'po sjellë. Jo, jo, një farë diçka më i Ma bot, a që e të thomë radja, ma bot naj sen. Jo, ma bot, po naj një naj dallaver ma të madh, me t'ja gërdit Kosovën, ma bot. Pasha zëtë Diçka me i bo që mos më ditë që e këna bona. A në ako që të një thik, a ke thik që të në kuzhene? Thik. Pasha zëtë të kërshit. Jo, me dalja shkri kunat, ti kesh punë dere, kesh lon kunat. Ja, shkri kunat. Qëllat kunra më i para dere? Pasha të hanë mësoj, kesh dhe kunat, dhe Po të mijat janë atë, qiqe. Ajo kunrat mathën i ka. O, thash, ja shkry. Për e notës, po di që është me ta në gjithë O, dere. qiqe, unë po kujna po menojna mi nxirri de. O, vallu. Po kur ke ditë që me ditë sad. A në qem radi. E ko koferin këto. Qa po, qa po da me kofer? Koferin shkoj t'ja hallakoti, e t'ja bëj bre lesh, lesh, lesh. Ja hallakot që to. E kam shë lulja derën e dhëmes me qelës kuferi mrena është. Hajtë se ma të rruhen atë. Ah, ti kam shirë dyert, a? E kam shëllë për Po, qka? zëti, hisht jora, bi po që shi gojt edhe ke lull nonës dvet, bre. Kuku dorë pik në dorë më rade. Allah, e lullu me të lulla që ish këtë jatra. Pa thua, Po, me po ty ka i qetë komp mi tavolin. po zëti ftyren Po jam ti marrë. zgo tek tek veç veç sa s'me prek televizuar në atje. Pa se e modhe më radi, vallaj, e modhe zëja. Ani qysh ish është gallavit si, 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 si lulja. Qa si vizatim është kesh. Qa zëti veç po duhet me neru se po tut na pa me dhëjë, se Po, me na. thartë. Allah, e kër po përvilet ka herë si kër ata mafijat në për filma po mdërë. Ruj se po qilin, rëzani, la vesh, mos ju afro. Jo, jo, shqyqyr dërë s'kam qu halove si është veç edhe qaj jam kam jetë. Basha zëti më radi ti kish me ti pesora me bluj but. Bluj but luet shkam. Oh, Hë, se me po të. vallaj, po bluj bot veç pat ja u bo një sherr ty bëna kom lonë. Asha zëtë më radi propodov ka me menua një plan. Qa me bo mëre? O me me të konë rostit e ti, me torë ty mi ka tesha, unë për ty e kësha zjeti dallaver. Allah Po i- për veti s'po di. Që është mi ka tesha të mija të ëndin dallaver, a? Po, e për de. tonën që e ki në shpe të hangëryë, vren. Po qa ja dështirë kur e ki në shpe se Ja, kur e ma ki mu kështu. pa vjen kesh, Ma lirë, ka lajt s'ka vin ideja që ata të thjerë dhe mos te ki na ide se ti di që shkën si pa dhimt. Ja, la lirë, s'ka jam, mu Eh. pa vjen kesh, mu s'mund është mu m'bodu vere. Jo, ty. Po e rif, nuk pa thëmë ty me të bo dallavere, po në ti me pas rastin e njëjtë, ja kësha gjetë një dallaver mi ka teshës tonë mi a boje ty. Atë më lirë s'ka jam se mu m'ka po zëti me petlat mja t'jën dekë, se se qërë, e E vallu. lëm ja ti. Më ka du zëti se nuk kisha mujt, me i bojt, e me mordë atë mu më përë në për krevetat mi korreja. Po ta më e, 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 e mora me të mirë lulën e me të shtire, me të lifore ja theva menën edhe meta që të si zëj shpije që. Nuk të lera hatë se nuk të le merë kjo tash shtërqel këtë. Po bre se na shta shkon e thes qofën e vredua Po jo vëllaj një se ka ajo që shpi pilqe Kosova, vëllaj edhe me thirë ata atje, mi arrit benzin nuk shkan. E që është e mëra di, për me ka teshat mja ke pos plan, s'pe ban, me në lyë s'kem se, unë në gjitha me kam një mëtër të mirë, të madhe, të zëja, zgjut, valloj mëra di merë dhe një plan. Çfarë plani mëri? Pe të qëmë dhe të fruzerka. Pra t'ja livdojnë, po e përse të mdëket e kish pas përmen pak për do flok më bo diçka. E tani qa bohet të frizierka? E të qënë aty thënë, o dolë mëd kësëlina, o dolë mëd mishti flok kësëlina, të shkojnë të thënë më një frizerk, e t'ja konë një njës, shkën t'ja përzit, t'ja bash shkrëm, pasha zëtë do më shku me thënë me frizerk, e kam shqe, ja pash ku se no. Edhe në shtashti, kur të vjen ajo do me najtë që do në rri, e t'ja livdoj të rrinë flok mirë në kiseli, se e ki ftyrën e modhe, ftyrën së buk fure, së, së, së buk nëre, të rrinë mirë kiselina në kry, e t'ja kojna në shkën. Nuk po më pëlqen. Ja bojna bre flakshkrum me Hiç nuk po më pëlqen që kjo, se ajo gojle se ka dhe m'ja bo flakshkrum, shkon e i rrune në botë, sikur ata nazistat e Gjermanisë, mi se është gallavit, je, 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 je. Jo, se është e, je. Po di, bre, s'po mboj me Edhe flak të dalë në pet, je, je. Jo bre, jo një farë dallavere diqysh që me t'ja gërdit këtu, hen diqysh me, me shti me të ratë pi këtu, me thonë s'po më rrijet Kosovë se keq. A së rrëtën. Se për dit pi pilqen ma shumë këtë. Punë e ronë kjo. O, vallohi me na di probleme me një kësha e zezën, probleme ki më trajem. Se moj problem? Që është problem? Sa ti rraktar lash, rraktaris pa pare që të kafe, shëk të halëpit e zëjzë. Që që t'ja dhe laknur, po sa të gjona jo gaga nuk qëtë me shku. Je budallme, unë nuk po du më vrejt që po vjen mërzi mu që është, kjo është politikë. Ah. Kishe unë adi po të respektoj e po të rri gati që, po me mujtë vallohi sëd, se lo me u më këthuj ma që të. Po anë vë dole. Nuk shkon ajo direkt kështu mira hunë venijës, po do të si me politikë, kishe adi në, s'po më vjen mërzi e sane. Po, me të hallue, me gatue. E të gjyrë me mujtë si për a këlla në i farë dallaveri me abo, si mos më ditë që na. Që edhe kur të loa shka fërkaja shpina, po rremori anë kavë, anë kavë që zoj. U, me rade, më ronë me një ndapet. Ishalla që ke hajrit është. Pasha, Veç mos ja fut këtë, po zëti mos ja fut këtë, nëse veç nerva jetëm shko. Pas pa dirë pa mënyrë, në me ta në gjithë dërën, në ashta dhezë, më tre, ban bërë. Qa po thu me bo tash? Me shku deri në, në gjunësie. Cëllën agjenci më ne? Në gjunësi të një takës me zot Allah. Po, pas zot lot, a dhetë të njëta në gjë. Qa me bo në agjenci të njëta? Ta agjenci të njëta shkoj e thëmë, oj, do derdha kur të më shej bo zemra, maj, farë të më dane e qikë, e prarua me, edhe me shkua me thëllë, për ka flortën. Qa me i thonë? Qërë i thëmë lyë qka jem, kur t'vjen një pasagjera që së të e bëmra këtyne që po dhëtëjnë. Pasagjere, po. Po, kur t'vjen një pasagjera është e madhe, ka flakë së kërshërshi, 3-4 metra njeri, e tha, pas me konë, ufull. Mi a shtrajtu biletën. Cëllën bilet pa mi a shtrajtu? Që është mëri biletën ja shtrajtoj? Që është ja shtrajtoj? E që i kam gënë munjeta, valloj me to. Biletën për ku mi a shtrajtoj qyqe? O, unë e vi më radin e det, vi rrije, kur të aja, aja, aja zez, edhe i të marë que, que, sho se ishin liru bileta të njeta, që se ishin bu një drejtim pa zëtera, që s'po thëjnë? Për Gjermani? Po, dhe, po, për Gjermani, sa për, për, për shkësëva e s'ko bilet. Po e tani? Edhe i thamë që, shu a keni që a kotre e se biletat ishin lirë. Me 50 euro shkon kënosër, po vesh një kofe me pija vlerë me rade, vesh një kofe me shku. Qysh m'ja mush menën kësaj me shku për Gjermania? Po, e që shu ja mush. E tani? Edhe i thamë njëtës kështu që i ka jeme mashtron, e ka të hadret që që donë mu këthy, tërësja 5.000 euro, ka këthehet në Kosovë. Qa ki me mrati që për të fërut unë, në O, për pare se leke 10.000 m'ja bo këthejet kur t'jam synë për leja lajnë e vëzëm lënë. Pasha zëtë e një ta më kesh ngue. Po, pe di maj që të kesh ngu, po kjo se ka gole për 5.000 euro, kjo këthejet apet edhe 10.000 m'ja bo. E tham një të zban një do 10.000 euro, që të le t'i dhem, ku po, ku i kres, ku të thëm. Jo, bre, jo së zgjidhja, jo, jo, së më pilqej. Ja. Pasha zëtë e bre mrati Për pare, kjo se ka gole, kesh pare, kjo kum pone. Në natë jëm që natën që të jërë thasht e pi do ujë, a e, e me dritë telefonit në gjekë ke pare, sa më i ke pështe, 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 e të sënalë, ke ke që si 200 shëcareta. U frimen janë doshë për te, pa e mra dita jem donë penzi para kafshme. Po dhe, po. Pa para këpshme, atë që shpo i Para këpshme. Këpshme, dhe para këpshme ishtë donë penzi, që shli që kanë 35 me punue, plus ishtë si shplok. Uuu! Ho, ho. E gjeta. Hajde o zësholla. E gjeta vetë që është do të m'ja bo. Hajde Po që është së mra kanë me ma here. Se këft, hajde, pa qamë. Ngam. Ha. E u përryllat kë, po se ke zjetë me rade, është një rëva. Isha se hiq mos me ma gjeti iden, kur të shoh e kam inspirimin, më vjen qashtu vetë. Pasha zoti, po t'ja bojmë qashtu, edhe ty ben të kanë gjy ma qëto. Pasha zotit pasha Hiq gue, si tu. mëre nuj, nuj, në flok, në flok, me rade. Se thërëm bre dhe imanin, vallo më ronë menë që me këtë kekra diqysh, e lexova se o, ke një germe dhe pse fërë Për qa imanin mëre? Ma të se, se ken po, asin na kon, te kallzojna përsohen bre. Ku qytë që unë po e bo dallë me jeta më në meti pa kryt, kjo këshyrë me mashtu e ka gdhimbjen. Pa valloj, ka qef me po. Po s'du mëri me njoftu me ta, e pak e kam shtë dy jarë, tash do të mbohen tri. Ani, ani, qysh dush të lyë, s'ka jam. Të di qysh është imonja e me nëzis pret me një zi, bre. Asha zë të dy ma hollë dhe shka një kallëzën. E sholla më rëzë se heton e si vjen. Ma mirë që po them, nëse që të dyja po më shkaktojnë kokëdhimbje. Po. Më shtu edhe imonja të tani marrë kokëdhimbjen të krejt trupin. Edhe në pa ta shtoj, Mos po ta shtoj, s'po di. Hiqi çaj kokra që ti që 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 farë ploni e gjeta, po të realizojmë. A në mëradis edhe në po jetë që t'has mos u qa. Po shoh se je tesh tu të halu 12 janë të mdhaja, i sholla mo nuk i ngon beshtrajo, edhe thuj që po dhem gjithkon. Mos u qa një kukuj, po, se mron ke... Hajt, që të, që të mëradë? Të shkep. Hajt më e pra mi sholla sa kësën, mos u qa me të haluë. Jo, jo, se oforën më, jo. Anë ka veç gjë më, tranaj. Hajt, hajt të sholla pa kësën, Hajt. pa shkaj, hajt. Fola besës. Jalla të kom gjithë qatë plan që më realizohet që shkë po kam qef. Kena me të shashtris. E qështu pasha migjën të sumet tjetër sen, veç me boa si farë. Qysh e, qysh për e besit gjithë, po herë që kam problem. O Arif, sho be qa fshis, sho se ty be një të bo sen, po është. Gëtë, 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 gëtë. A ka dole vallë, do, me thyen fyt, je po ha. Një mama bre se ti me të nga ndresi telefonit të në ditën që edhe me miradin që po flet. Ha. Qa duhet me bo në fund? Këtë fund? Po. Peshtu venat me ro me fjetë, kësë me zëtë Allah se t'ja jep. Dhe tro, qo, pa jora bi. Oj, qurë. Fund videos aty në Youtube që duhet mas kur kryet video me prej katë farë. A vallohe, vesh pa më ngështa në besh, pa se di unë të rëdjolën. Të rëdjolën, se vesh pa më ngështa. Haris! Po e vërbat që të. Gëtë, gëtë, gëtë. Qa duhet vra dhe aty që në Youtube që duhet me prek ato me të kuse që është aj qyshe ka emrin ajo? Subscribe a? Sup edhe scrub e bëni aty? Qysh subscribe, që i të thonë babgjysh? Po, tha subscribe. Subscribe! Su, subscribe, për i thet kë. Që po thu sup e scrub, vallohet. Jo, Super scrub. Edhe gjermanisht. Unë e di o besh për i thëshën u boneren. Mos harroni ju që jeni për Cile njëri bre që i të thonë? Po ju bre njëri, ata që janë për joshta me prek me bu u boneren. Ah, U boneren. Gjermanisht ka ka ajo. Gjerman. Gjermanisht është aboniren, ju që jeni në Gjermani e bëni aty aboniren, edhe tani vetë YouTube jau kallëzon ku e qesëm në naj video të re. Edhe edhe djoli po tha që është të banë sup edhe subscribe, pas o zëte. Po, sup edhe scrub, po. Bane, mos harroni. E keni aty me të kuqe. Po, me, me të kuqe. E, të kuqe e keni po thotë aty. Po, prekne, mos shëtoni, prekne së në qësh. Pa, pa pore me bo ajo? Po. Pa pore ka kam me bo. Mos harroni e bo subscribe. Arif! Hej! Kush i shkymi dritat bre? Ta drita bes! Jo, ma pas ka, mi pas kam shilë sytë me plestar kishe u bo terë. O, aj shirë po që se është. Tash të mos harroni, e bëni super skrapa që. Edhe u bënirën, mos harroni lëke se valloj pa pore është të bes, po thot djoli pa pore. Edhe na shyhe neve, kanë më knos, dhe kanë më knos. Se, s'po më ja centirot kjo, se kur s'ka ditë më ja centirot, a din? E, centirat ja ty. Pa e fëllesht.